unë shkova në fakultet, edhe veç ishte mua edhe profesori. Edhe pas 10 minuta, unë dëgjova zhurme me pertas, si prumba, edhe ai po I qelon shumë shpejt edhe ka shumë zhurm. Edhe profesori im u përpoq të mbyllte derën, por nuk e funksionoi. Edhe pas 5 minuta, për fat, unë munda të mbyllte derën në fund. Unë fillova për të krijuar barrikadë në foto, që një barrikadë, edhe pas 5 ose 8 minuta, dikush u përpoq të hapte derën. Edhe ishte shumë e dhenshëm. Ndërkohë, unë fsheha me profesorim në tavolina. Isha përgatitur për çdo gjëra. Veç jam ndëmtur për me qenë gjallë.